Bismillahirrahmanirrahim. Njerëzit e lartë kërkonin gjithmonë rrugët për të afruar dhe për qënë më pranë Zotit të lartësuar. Dhe sigurisht këtë gjë e bënin duke bërë dhe vepruar veprat mira. Një shembull i bukur në lidhje me këtë fjali është ai Azeti Aliut radiallahu anhu, një prej sahabëve më të afërt me profetin Muhammed alaihi salam. Azeti Ibni Abasi na transmeton këtë ngjarje nga jeta e Azeti Aliut, i cili kishte në duart e tij një pasuri vetëm prej 4 dirhemësh, të cilën mund ta shpenzonte në rrugën e Zotit. Kështu që ai me vete kishte menduar një mënyrë ndryshe. Në vend që këto 4 dirhem të jepte njëkohësisht të gjitha në një moment të vetëm apo një njeriu, ai kishte vendosur që njërin prej tyre ta jepte gjatë natës, njërin ta jepte ditën, njërin ta jepte haptazi dhe njërin ta jepte fshehurazi. Dhe në lidhje me këtë, sipas transmetimit, zbriti edhe ajeti në surën Bekare ku Allahu thotë: "Elladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa 'alaniya, falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun." Ata të cilët e japin pasurinë e tyre natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, ata do të skenë shpërblimin e tyre tek Zoti i gjithësisë dhe për ta nuk do të ketë as frikë dhe as pikëllim. Kur e mësoi profeti alayhis salam këtë veprim të Azreti Aliut, për të cilin Zoti shpalli edhe një ajet kuranor i cili lavdëronte veprimin e tij, shkoi ta pyes për arsyen e këtij veprimi, pse kishte zgjedhur që pasurinë e tij ta jepte lëmosh e ta shpenzonte në këtë formë caktuar. Dhe Azreti Aliut do t'i thoshte profetit alayhis salam se unë në të gjitha këto dirhem që dhash në për vende të ndryshme ose në mënyra të ndryshme, shpresoj që të paktën në njërin prej tyre të arrit të siguroj e të gjej kënaqësinë e Zotit të lartësuar. Pra përdora metoda të ndryshme, sepse nuk e di se ku gjendet kënaqësia e Zotit, nuk e di se ku gjendet pranimi nga ana e Zotit të lartësuar. Azreti Aliu do të thoshte në një fjalë e cila është shumë e njohur dhe është motivim për çdo njeri i cili kërkon të bëjë të mirën, dhe është në një farë mënyrë një lloj alarmi për çdo kënd i cili rreket për të bërë një punë të keqe. Azreti Aliu thotë se Allahu i ka fshehur dy gjëra në dy gjëra të tjera. E ka fshehur kënaqësinë e tij brenda të gjitha punëve të mira. Kështu që njeriu nuk e di se cila punë do ta hap, do t'ia mundsojë që të fitojë kënaqësinë e Allahut, prandaj ai duhet të jetë gjithmonë i zellshëm për të bërë secilën nga punët e mira me të njëjtin sinqeritet dhe me të njëjtin emocion. Dhe gjithashtu, ai ka fshehur hidhërimin apo zemërimin e tij brenda punëve të këqija. Kështu që njeriu nuk e di se cila punë e keqe do të bëhet shkak që ai të humbas kënaqësinë e Zotit dhe duhet të ruhet njësoj dhe njëkohësisht nga të gjitha punët e këqija. Kur mësojmë këtë ngjarje nga jeta e Azreti Aliut, në fakt edhe ajeti që lidhet me këtë situatë, ne kuptojmë se ky njeri i cili jep pasurinë e tij ditën, natën, haptazi dhe fshehurazi, mos është ndonjë njeri i cili ka ndonjë pasuri shumë të madhe, marramendse. E në fakt Azreti Aliu kishte vetëm 4 dirhem të cilat mund t'i përdorte. A i kërkoj kënaqësinë e Zotit në njërin për tyre, por se ajeti nga të regon se Zotit i pranoj të gjithë ato dirhem, të gjithë ato mund që a i hodhi në rrugën e Zotit të gjithësis. Pra nuk do të thot që të ke shumë për të dhuruar diçka, mjafton që njëriu tjetë gjithmon me atë sinceritet dhe të ketë entuziasm, besim dhe siguri në zemërn e ti. Dhe ajo që është shumë interesante nga kjo ngjarje dhe histori, është se na mëson të mbjellim farat e veprave të mira në përvende të ndryshme, duke shpresuar që njëra prej këtyre farave ndoshta do të rritet më shumë se sa të tjerat. Duke mbjellur sa më shumë fara të punëve të mira, atëherë sigurisht ato fara do të çelin, do të dalin në sipërfaqe dhe njeriu do të dalë kësaj i fituar përpara Zotit të gjithësisë. Nga kjo ngjarje ne mësojmë që ti kemi sa më të larmishme
ta kemi sa më të gjerë atë portofolin e punëve dhe veprave të mira, duke qenë gjithmonë të gatshëm, duke qenë gjithmonë të aftë për të bërë të mirën, duke synuar kënaqësinë e Zotit të gjithësisë. Modeli I këtyre njerëzve është ai që duhet na ndjekë në jetën tonë, dhe ata nuk I arritën gradët e larta thjesht për shkak të kohës që jetuan apo emrave që mbanin këta njerëz, por I arritën me përpjekje, me mund dhe mbi të gjitha duke përdorur urtësinë ashtu siç përdori dhe Azeti Aliu në këtë ngjarje, në të cilën ai u gjend pranë njerëzve që kishin nevojë. Shpresojmë që edhe ne të bëhemi për atyre që I kërkojnë me ngulm rrugët e mirësisë. Të bëhemi për atyre që I mbjellin farat e punëve të mira në vende të ndryshme dhe sigurisht ai që mbjell, ai do të korr, do të fitojë me anë të punëve të tij të mira.